Dhe oj kënë bjën bërësirë sonte, dy shevre shtarve vendos. Bradford e Grey na përgatisin dy bukuri, dy fluturime në gjithësi, dy aksione fantazi, dy super knaci basketboli. Kjo, adhuruës basketbolit është me dëvërtet art. Bradford dhe Grey për pozitën e pardhë dhe për shëndetjen, natën e mirë e shihemi javën arshme.